kemi ja prak për të përgatitur një recetë e sezonit, sepse gjethet e rushit tashmë janë freskta, kemi këto kumbullat, e farta kumbullat një shile. Pra, për këtë recetë, çfarë na duan? Na duan gjethet e rushit. Gjethet e rushit unë nuk kam vendosur gramator, fare, as sa gjethet na duan, sepse e bëjmë në bazë, mund t'jen gjethet të vogla, nuk kam mas, gjethet vogla, gjethet të mëdhaja, kur janë të vogla i vendosim dyshe. Çfarë ruajmë në fund fare disa gjethet të freskta, të pa vëna në të zbutura, të vendosim në pjesën poshtë që të mbajnë ja prakët pa u prishur. Në momentin që ne nuk do t'i vendosim këto gjethe, normalisht nxehtësia poshtë e nxehtë, dhe pse do të ketë ujë, do të bëj pak kapjen ose djegjen e gjethes rushit. Pa. Pra, çfarë më duhet? Më duhen gjethet e rushit normalisht i përmenda, qep të njoma, jeshilliqe, po dëshë spinaq, po dëshë labot, çfarë të doni ju sipas dëshirës, në nexhik koper, orizi patjetër dhe kumbulla shahini. Kumbulla shahini. Pra, kjo recetë, që gjithmonë e themi kjo recetë e gjysheve tona, jo më kot nuk e thash për petullat recetë e gjysheve, po kjo është recetë e gjysheve tona, që dikur baçet kishin gjithmonë nga një pem kumbulla. Dhe ne si fëmijë ne leqen gjuni me kri, po i pusëm nga pemat pa bëra fare. To janë dhe ku janë vetë jeshile, janë të ahta. Dhe pra ndaj shkonë që t'jenë të ahta me ka një shije të veçantë. Me gjethet e rushit, po. Kombinim shumë mirë. Pra të gjitha i thash farqa, nuk thash që më duhet edhe ujë. Për këtë masë që më kam vendosur duhet 250 ml ujë. Jo domosdoshmërisht kaq. Mund të duhet dhe më shumë. Nëse ju do ta bëni me tre shtresa, normalisht duhet më tepër ujë. Po çfarë? Fokusohuni që ja prakët ose sërmat të jenë me dy rreshta, në dy radhë. Me dy radhë. Ajo është më e mira. Është pastaj procesi i vendosjes së pjatës me kapakun dhe çfarë? Është shumë të shijshme. Pastaj për t'i shoqëruar janë mënyra të ndryshme për t'i shoqëruar si orizin unë e kam zjerë, nuk më pëlqen që ti kaloj të gjitha në procese termike. Okay, pra orizin ka një praktikisht zjerë. Po, zjeni pak fare. Në një zgjedhje orizi, për shembull kokorgjati. Do faktikisht mua më pëlqen kokorgjati. Po. Them gjithmonë. Edhe pra ta aromën. Në momentin që them vazhdimisht domosdoshmërisht, do të është në shijen tuaj. Kurse kur them një recetë tjetër që duhet to përbërës, normalisht duhet ato përbërës. Orizin mund ta vendosni si të doni. Unë për aromën që ka ky oriz kokorgjat, na duhet aroma. Po. Vendos në nexhik. Po. Erzat me radhë, bimët aromatike në nexhik, koper majdanoz dhe jeshilloqet, gjethet e tjera, spinaq, labot. Edhe qep të njoma. Normalisht. Piper të zi. Piperi. Dhe kryp. Dhe krypën. Normalisht do më duhet edhe bajullirit. Dhe pa bajullirit kam se ku shkoj. Kështu si që ke këtë masën. Po, të vjen të ashti, po, salat. Të vjen dhe një byrek. Edhe si byrek mund të shkonte, por byrek, po. Po, të gështuar pak qumës. Salat, salata, shumë e duhur. Salata, sidomos për veganët është tepër duhur. Do thoni ju ka shumë qep të njoma. Qep të njoma ne i zëvëndsojmë. I zëvëndsojmë me qiqera, i zëvëndsojmë me misër. Dhe pjesën tjetër jeshilliqe, kam thënë që për të bërë një dietë, është shumë mirë të përdorni edhe tek suprat perimet që janë të freskëta pa i kaluar në procesin termik, pa zjerje, është goxha, do shikoni që vërtet do humbni peshë, do humbni peshë. Do thoni ju, kur unë peshë, përse mi Albana nuk e bënde ti? E, po ja që unë e kam qef atë mamamën, e kam qef ushimin. Them, nëse unë do konsumoj ushim në darkë, normalisht në orarin e durë, unë jam shumë buzagaz në emision. Pra muzika dhe ushimi... Shumë pak do Albana për që në formë. Pra, Niki, mund të ishtem dhe pak orizë? Po, sigurisht. E kam aty, po, të zjerë. Sepse dua që të dominojnë jeshilliqet. Pra, si që shikoni, e kam zirë orizën dhe e kam shplarë më ujtë fëtot. Që që ndronë, ja, kokra dhe... Kokra shkondëm gjithësi, se bëjmë ato qoftët me orizë që në gjesë dhe njërë tjetër. Pa tjetër që po. Ja t'i largoj të gjitha dhe fillojmë bushim. Me masën që unë kam shtuar, normalisht më duhet ka që krypë.
edhe vaj, sepse orizi nuk dua të dali ajo mas e fat shumë. Tani do të fillojmë me... Edhe përpara se të fillojmë të mbushim gjethet e rushit, le të bëjmë një përmbledhje se çfarë do të kenë ato brenda. Çfarë kemi të tasi, çfarë sollëm tek tasin e? 1 kg qep të njoma, të grira sigurisht, 100 g oriz, 250 ml ujë, 100 g koper, 150 g nenexhik, to po i themi në tufa, pra një tufë koper, një tufë nenexhik, 100 g kumbulla shahin, 300 g jeshilloqe, kështu e kemi lënë në dorën tuaj për të përzgjedhur, ne kemi zë labote dhe spinaq. Vaj ulliri, krip, piper dhe gjethet e rushit, pa tjetër, që kjo recetë quhet japrak me gjethet e rushit. Një recetë tradicionale për t'ja kujtuar dhe për t'a shijuar, shijon në çdo vakt, në çdo moment që ne e përgatisim. Tani është momenti që ata gjethet ti mbushim, një proces edhe kjo që do pak një teknik në mënyrë që ato të mos hapen gjatë zjerjes, por të mblidhen mirë. Gjethet na duan nga ana që po të shohim edhe pa punojmë. Ja, nga kjo anë. Jo nga ana që ka luftër, si temi mobilje me luftër. Nga ana e ashpër. Dhe le të fillojmë tim. Ja. Në bushim, por ndërko, tek të nxera, kemi vendosur të gjithet e fresta, i jeshile, si që kanë ato, ngjyrën e bukur. I kemi vendosur si shtrat. Në momentin, do se një aprakë. Bëjmë një shtrydhje të aprakës. Ujnë do të ashtosh në fund. Në fund fare. Pra, Niki, vetëm... Gjethet pasi i ke kaluar në i proces. Do, t'i kalim të dyja? Ja, mora një lukë, po. Mora një lukë që të fillojmë të i bushim. Edhe, kemi godxha mbushje. T'i kem këtu. Normalisht i ka vendosur me... me letër të lagur, guzhime. Me letër të lagur, është bërë letra e lagur. Që të përthithet... uj i gjetheve. Dëgjoj, kjo kujdes se mos ma kalon në mbledhje. Nga një lukë, besoj është mjaftuar. Mos ma kalon në mbledhje, këtë ditë them unë. Pra, kapim dy cepat, pjesën anësore e mbledhim, shiko, edhe ja. Edhe dalim si flet, si cigare të vogla, si puro të vogla. Këtë pjesëm të sërisht. Nga ana tjetër që t'i vetoset e nxirja këto që bëjë se... Atere... A, nësa të holla që i bërë ti. Si duke t'u jam të reguar më ta maqare, kam bushur plot. Bëjmë shtrydhjen, që mos të hapet edhe një shtrëngim shumë të fort, Niki. Që mos të hapet... Gjatë zjerjes. Gjatë zjerjes, pa. Tu, e kalojmë kështu dhe, ja. Dhe këto janë qëfar janë? Këto janë kafshatza. Po. Kafshatza. Pra nuk është një recetë që... Do dhe një recetë tjetër shoqëruse, që si në gopi. Më mirë, bëni shpesh, por bëni me dy radhë, sepse kjo është e duhura. Pra, sushi... Sushi me gjithë e rushi. Me gjithë e rushi. Sushi shqiptarve. Sushi balkanëve. I balkanëve, kjo është. Nuk është vetëm i shqiptarve. Faktikisht, këto janë. Kjo është kështërëngimi, kështë disa imblesë. Imblesë, po, po. Bëhë gocë e mbarë, mos flitë dhe puna. Tani janë thjesht, regjia është thjesht duke komentuar. Po? Ja, këto të mijatë. Më të holla, më të vogla, kafshata janë. Pasë më ka qëlluar gjethja rushit e vogël, që të bëronë. Me gjethje rushit të mëdhaja, bëjmë pak më të mëdhaja. Pa tjetër. Kur është gjethja e vogël, që farë bëjmë? Vendosim dy gjethë. Ashtu? Po! Aja, pra, të se... Do të qarë, do t'i thejmë unë ty sekretet të t'i thuash për para meje. Kjo së më shkojnë në mëndje. Po për kasile nuk e thash. Me edhe këtë pas kemi plot gjethë e rushi, kështu që ne këtë proces do të avijojmë edhe pas publicitetit, jam qëlluan disa gjethe të vogla, gjithmonë duhet kemi parasysh që pjesa që është më me shkëlqim të jetë posh, pra ne do vendosim nga pjesa e brëndshme, ja po marrë dy të këtu. Dhe nëse në mbetet, mos bëj hile, mi kalon nga ana e, jo e lustrës,
Mos o bëj hile. Jo, jo, ja, lustra është shtej fosh, se kur të ideja është kur të mbështillet, lustra të duket thjetë në shkëlqimin e vet. Kjo është mishë qeka. Ja, ashtu, mblidhi të dy. Edhe këto këtu dy. Dhe përpara se të shkëputemi tek publiciteti, le të bëjmë edhe përmbledhjen e fundit të japrakëve me gjethe rushi, pse jo për ta përmbyllur si recept, sepse do të kalojmë tek receta tjetër, pse jo ajo e shoqërimit të japrakëve, me çfarë mund të shoqërohen japrakët me gjethe rushi. 1 kg qep të njoma, 100 g moriz, 250 ml ujë, 100 g hopper, 150 g nenexhik, 100 g kumulla shahin, 300 g jeshilloqe, vajulliri, kri, piper dhe gjethet e rushit. Mendojmë që këtë mbushje e kemi përgatitur edhe me flet lakre, pra edhe me gjethet e lakrës tushi. Është pasaj në shijen dhe në preferencën e zonjave familjarve. Ato janë dolma. Dolma. Ato janë dolma. Ato janë mbushja, bëhet edhe me këtë. Janë sërma, janë... Po. Sushi pra sushi shqiptarve, çka kërkon më tepër? Sushi shqiptarve. Se ne ajo lakra nuk mbushet me këtë? Apo duhet ka urdiset pa kurrizje? Lakra ka mish negrir. Edhe këto, edhe po, po çdo më të shmërisht mish i grirë. Pra, thjesht dy proceset pra që bëra paralelizëm me japrakët edhe dolmat ose lakra tushi, kanë këto proces të mbushjes. Pra kemi këto dy tradita. Meqense përmendëm sushi që s'është, domethënë ka lidhje me këtë, po thjesht procesi i punës është i njëjtë. Shkëputemi tani për publicitet se ne besoj e treguam gjithë procesin e punës se çfarë duhet për këtë recetë dhe nuk kemi pse të bezdisim më tepër. Po, po. Anvisat, të cilat janë duke përgatitur drekën e tyre. Vendosim me zënët e nxjerrë, më pas ti the do t'i bësh me dy shtresa, apo jo? Po, me dy shtresa. Sa pra do vendosh edhe sipër këtij reshti, po. Bashk me... Pasaj dhe kumblat shahini që vendosen sipër. Sipër, aty për të lëshuar atë aftësinë. Normalisht sipër do të vendoset një pjatë. Ja, ti përfundojmë dhe tretë, sepse nuk do t'a lëmë atë të ndjerën bosh, na duhet që të bëhen dy shtresa të qëndrojnë mirë me njëra tjetër, mund t'a bësh dhe dyshe, s'ka problem që... Do t'a bësh dyshe këtë këtu, që e kam pak të... Mbajnë më tepër, po, se ka vënd aty të këtë ndjerja, dhe po mendonim në fakt se që mund të ndodhë me këtë mbushjen, me qënëse da kam betu mbushje gërgja për japrakët, përveç se mund të zëndësohet, sigurisht marim dhe gjethet të tjera dhe të bëjmë të njëtin proces pune, por ja që ne mbushëm një tenxhere dhe është mjaftushëm për ajë sa jemi këtu. Dhe kjo mbushja, shumë mirë, mund të shkonte në një formë tjetër. Njëra nga sugjerimet ishte të kthejmë ato në petula. Pra, duke shtuar edhe mjelin që t'i lidhi mirë produktet, duke i skuqur mund t'jenë qofte. Në sup, okay. Në tav, jep edhe këtë mos e mbaj, edhe çfarë? Shumë alternativa, shumë alternativa. Por, sepse, kam përshtypjen se ju ndodh, përveç se pjesa më e mirë ose më kryesore është që mos kemi asgjë, por është më mirë të mbetet apo mos kesh për t'i mbushur gjethe? Është si puna e Shakespeare-it, të jetosh apo jo. E, ja. Më mirë të mbetet. Që të vazhdojmë të receta tjetër, po e lëmë këtë mbushjen me njan, po asjelim dhe brumin e petullat. Ja, edhe këtu, unë do të shtoj kumblat e shahinit, masën e ujit, që duhet tjetë të ambulloj këtë. Një pjatë, dhe kaq. Edhe nxjerrja. I largojmë. E japrakëve dhe e kumbllave në të, apo jo, sepse pjesë e rëndësishme që u jep shije shumë të mirë, janë edhe këto kumbllat jeshile. I lëmë në procesin e tyre, dhe hedhim një sy dhe japrakëve, të cilët do t'i lëmë pa tjetër dhe në fund për t'u zirë, dhe receta me foton për kase do t'jetë në rrjetet tona sociale, në Reze Dielli, po edhe në YouTube gjithashtu. Pjata është për t'i mbajtur ato shumë të lidhe me njëra tjetrën, që ato të mos, që gjatë zjerës së tyre të mos hapen, ndoshta për ta demonstruar, për ta treguar, nuk e di është nxehtë kjo, mund ta hapim, mund ta tregojmë pak. Një sekond që të kapim diçka. Po, mund ta heqim pak pjatën dhe ti tregojmë. Kemi akoma mbushje në fakt. Shiko? Ja. Është nxehtë shumë. Okej.
Pra kumbullat shahin e vendosen sipër në 200, kjo tenxhere do fiks 250 ml ujë. Në momentin që fillon dhe përthithet, shumë mirë, nëse nuk do t'i vendosni kumbullat shahini, i vendosni fetët e limonit. Po të doni ju, mund t'i keni të thata sade, si shtemi, ose nëse doni mund të bëni një prerje me vezë dhe limon. Okay, në fund fare. Po. Ja, kam edhe petullën e fundit këtu. Pra, dy variante për të marrë atë shijen pak të athët që mbi të rronë në fund, ose kumbullat jeshile, ose fetat e limonit. Mund të bëjmë dhe prerjen me vezë me limon, dhe gjithçka është gati për drekën e sotme.